Edhe në Korç ka nisur faza e dytë e konkursit kombëtar të gjuhës shqipe. Nxënësit e klasave të nënta përfaqësojnë në këtë fazë shkollat e tyre, duke sfiduar njëri tjetrin me njohuri dhe aftësitë gjuhësore dhe komunikuese. Ky konkurs ka tërhequr një vëmendje të veçantë, pasi zhvillohet në kuadër të vitit të gjuhës shqipe dhe njëkohësisht 80 vjetorit të çlirimit. Janë 17 shkolla që do të që marrin pjesë në konkurim. Sot është përballja e parë midis 4 shkollave, nesër është përballja e dytë midis 4 shkollave të tjera dhe vazhdojmë një javën tjetër deri në konkursin final. Në konkursin final përsëri do të përballen 4 shkolla. Ne zhvilluam edhe vitin e kaluar këtë konkurs, kemi një përvojë shumë të bukur nga viti i kaluar. Korça zuri një vend deri, bën të dytë në Mosgaboj. Përmes kësaj nisme të Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, nxënësit inkurajojnë të zhvillojnë dhe të shprehin dashurinë e tyre për gjuhën shqipe. Është i vlefshëm pasi të rinj duhet të dinë të vlerësojnë gjuhën e tyre, duhet ta flasin bukur. Kemi punuar shumë fort, kemi filluar përgatitje shumë kohë përpara, mendoj sa të dalim. Sepse gjuha ka qenë dhe do të jetë gjithmonë një nga lëndët dhe gjëja më e bukur. Konkursi do të zhvillohet në nivele lokale dhe kombëtare, ku 16 ekipet më të mira do të përballen në gjysmëfinalet, të cilat do të transmetohen drejt për drejt në ekranin e radio-televizionit publik shqiptar.